Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë një strategji koherente për një sulm të mundshëm në Siri. Kështu është shprehur në një intervistë për Dolce Vele, ish-këshilltari I Sigurisë Kombëtare Amerikane Zhbigi Brezinksi, ditën e sotme. Ai shprehet kundër çdo sulmi ndoshta të pashmangshëm ushtarak në Siri. Një sulm ushtarak mund të jetë moralisht I pranueshëm për shkak të ashpërsisë së krimeve të kryera në Siri, por duhet të kiet gjithashtu parasysh se ai mund të ketë pasoja të padëshirueshme. Zgjidhja nuk mund të jetë thjesht as ushtarake, as nuk duhet të bëhet e varu vetëm nga fuqitë perëndimore. Mua më habit fakti se sa të hetura duhet të jenë Britania e Madhe dhe Franca për një goditje ushtarake, por natyrisht nuk duhet harruar se këto dy vende janë ish fuqi koloniale në rajon. Ish-këshilltari I Sigurisë Kombëtare Amerikane shprehet se Rusia duhet të jetë më arsyeshme në fushën e bashkëpunimit me vendet e tjera për të gjetur një zgjidhje problemit të Sirisë. I pyetur për pasojat e një goditje të mundshme ushtarake kundër regjimit të presidentit sirian, I cili ka paralajmëruar një Vietnam të dytë, ai tha: "U mendoj se situata në Siri është shumë ndryshe nga ajo në Vietnam, para së gjithash kur dihet se rezistenca kundër Asadit në Siri është e konsiderueshme. Në të njëjtën kohë, autorët e kësaj rezistence nuk janë aq të pëlqyeshëm për perëndimin." Zhbigi Brezinksi, ka qenë këshilltari I Sigurisë Kombëtare të Shtetit Bashkuar të Amerikës, ai konsiderohet si një prej ekspertëve më të shuar të politikës së jashtme amerikane.